Po ja kallzoj qit rast edhe ma leni një koment a kom bo mirë, a s'kom bo. Njoni mi ka pas borxh 500 euro, para një vjete kur s'mi ka jap mu hiq. 5-6 herë ja lypa, lyp, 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 pare dikur unë vike marrë, e lash s'mi kthej kurrë. Që tashti, mas qësaj që mu dredhu goja, mu drejtu, me mija mesazhe po më vinë pi njerëzve, kallzom se kam nevojë ku është qaj hoxhë, ku ban rukje, me na fryme sene, po s'un p'jav kthej krejtve mesazhat, pe shoh një mesazh po më shkruan djali që atij borxhlis, edhe kam jaran, qysh je kalem a je mirë, tha, po na kallzon Allahile urgjent, ku është qaj rukexhia, tha se kem nevojë. Thash e pas kanë dikan smut edhe ja ktheva mesazhin, thash, po mërë, thash, pse çka ka, për çka, për kanë e ki, a kina kanë smut, a sen, tha, ja se kem smut kërkan, tha, po dikush na ka bon, tha se hire, tha, nuk po na shkon biznisi mirë me lokal kurqysh. Oh, vetë me veti, mirë o puna. Theke për na kanë smut, po ta minimu burr. Po për lokal, veç vesvese ju ka bon për shqiptarit, mos me marrë gjumi pi kreditit dhe të kam bone. 500 euro me kish bërë, tu kujtu, thash, shka me bon. Thash, prit 5 minuta, thash, pe veti atë hoxhën se ai shkruan veç privat, thash, i kënon rukje gjithkuj, thash, nuk i kënon rukje. Naj shokit, a naj kuj, thash, edhe në kufë që pranon, thash, thirrin telefon. Amanet ta kryma. Jem ngosht na kam bo t'bone s'po ec biznisi. Thash, kam i kallzu që të kam jaran, thash, ja ty, ja kërkuj. E mshela telefonin, to kujtu, thash, shka mi bo. Mi thonë që mi a do ujë, thot, ku më di çka më ka jap kalemi. Thash ti tham, ble do ujë ku dush ti të mshelt, s'ki nevojë me çel hiç. Hoxha thash ti fryn një hajmalis, janë gjetë me izolera su shishës edhe e len 4 ditë, mas 4 ditës stërpik lokalin e kryn. Pe thirrin telefon. Ha, kalem, tham, kryti dhe punë, thash, valla me minzi. Thash, të e lut, thash, po, ai me ty s'po do mu taku. Thash, ndesh marrë në Lipjan, thash, ta krym punën. Ja, tha, vime një herë. Thash, po kushton pak. Sa kushton, thash, 500 euro, nërë ato, thash, ky s'kryn punë. Ja, tha, veç kryma punën, tha se për pare mos tani. Ku po më pret, thash, në Lipjan, thash, për një orë, presëm Lipjan. Unë e saj po vjen, ta marrën të shkuj një hajmali. Vet, hajmali hiq, po pja shkruj ato hajmalis. 500 euro mi ki borxh, mi ke vonu koxha shumë, s'ke bo mirë, po faleminere si mi prune. Në hajmali ja shkrujta vet. Tap, tap, tap e palova, lidha me izoler e bona si hajmali. Kur e erdhaj, tha, ku hoxha? Thash vëllai s'deshti mu taku me ty, thash qit hajmali ma shkrujti, tha jepja atij jaranit. Ngjite me izoler jashtë shisës, mos është në shish. 4 ditë e lën e stërpik lokalin 100% e kry punën e kryne. Ja, tha mos tanin. Ku i ki paret, tha që. Thash merre këton, thash ka thonë hoxha 100% e kitë kryne. E zoti t'rujt, faleminderit, na ke pshtu, tha se veç na ka pra puna. Nese mo, e mor hajmalin, mi dha paret. Heci te shpia. Kur o bon mas një ore, pe thirrin telefon. Ha, shka ka, thash, ndoket e kemi boj gabim. Ha, movre, thash, po thot hoxha, mos ta këna dhoni hajmali tjetër kuj. Që tha pe bi me njëherë, thash, ja, ja, mos e bërë, tha, vish në shoma kamerën, thash, çile të këqyrum. A është e jutja? Ja, tha, s'guxoj me qelë, kur? Thash, çile o burra e jutja, unë bësher, thash, ajo për biznes. Okej, ma nshoj kamerën, pe qelë hajmalin, kur pe këqyrë, 500 euro mi ki bërë, faleminderit që mi prune, po s'ke bo mirë që mi ke vonu. A, ti ardhe nati. O më ke gjithë, tha, kur je iftjash li, tha, unë marrë, tha, për ilaç, marrë të koft. Thash, kur një borxh nuk jetë pa u kthyje, thash. A peshte që me dorë tonë mi prune vetë, thash, tjera herë mos i borxh mi rrejt njerëzit. Ma msheli telefonin, e la, Kështu që deshta me vet, a ja kom bo mirë, a s'ja kom bo mirë. E që shtu a kom pasha zotin, që e merr një kojshi. Po, je, si je, je mirë. Hajde, mos të xhiru jam pak, në shtas. Ja, më s'ka ku golën për të xhiru. A në mes mes më thoj pe hiqe tani. Pse ja kurth ta. Allah i. Jo ti vetë, se po e ka mira për gjëno. Shka bune, shka vitja. Sa no. A pe lezë. Si qyrt pas ka, tu pas ka vit guja. U drejtue, apo, a di shka më parë. Po, ku no. Nërë se s'më besojshin, do më thojnë. Jo, do, je nira të rrisë. Do më thojshin po bën hajgore ato. Jo, ty i be për i mahu. Eh, si e këm ka poni me me kështu vet drejt për drejt. S'di me sa mene e hanë që e ma lidhe. I tren vre, ku, ku i tren. Me neshe me sfidu atë. I tren të shka zvan. Nuk e kom tut me të drejtën. Po si u ke tut, po të ka për vredumi. Po e. E, sa gjinën i ka qitë nga kërshpinës, ja s'pa qetë ty. Valla, më ka norë. Se qërë se s'pa të ka orë, gëja mirë. Ja, më ka drejtu. Ishe pas ku, që ishe pas dhejë. Ku, A sheshe unë pra nuk. Po. U pasha zotin, s'kom guxu me ju kallzu që për ondra, mirë e ka. Aha, ku, ku. Se u tutshin me, u tutshin këta njerëzit, të ditë komente. Valloj, po shisha ondër me dekën gjithë natën. Edhe një dy tre herë më çu jerëm, se s'kum desh me ju kallzu njerëzve, ti fort. Jerëm besa kur i marr pi Gjermanisë në Lipjan qëtu. Isha kanë çu natën jerëm, veç ka kum pa veten dy të natës te kontat e bërllogit të mle qet. Na, ngiu, na, ngiu. Dhe ish dhe më ka kop qeni për pijama, s'm ka shu gjumi. A unë e shisha ondër tu njek ballica, që ballica s'kena po këtu pi 2000-ës, mo kur. Para luftë. Kur ku mëru ballica me këto para lufte, kë fëmijë kërë ko. Po dhe jetë duke në atë që ashtu kon po si pa hin pa lojë. Besoj isha kon tu njek galagal, galagal, ngak, ngak ballica ta qetëm kishin rretheku të mle. Dhe ka nuk nuk se ja. I shkoni qenë Lipjan rëni fartapolli, e din ata që kanë thy komën. Këtë Lipjani e din kush o. Qa jam kanë gjofë, s'm ka hongër, se ata tjerët po më mbollam mu. Ishin dalë do gratë në taras të më këshyrë, kanë thonë ko ka tranu kalemi. Po jo, po gjinja i din hak tu aty. Dikush po, dikush po beson, po. Ti ke menu që unë ju kom thonë, mu më kritikojshin pse ke bon. Unë nuk i kom thonë hae. Unë i kom thonë mos se ha, mos se prek se vetë jam ngul. Ah. Një unë e ke du me, do të me çu në burg, po do të kam i çu këtë hoxhallarët pro. Jo, ti ke kallzu realitetin. Ata këtë hoxhallarët thonë o burr. Prek atë vetëm. Hoxhallarët thonë mos e prek se është hak. Si ta gjoj, shko fry dikon. Do të me ditë me knu, do. Qa të fjallë edhe unë i kom thonë. Po, jo, ti ke kallzu. Për na tut, po s'po tutim, po të thamë se prek. Krejt, s'ka unë realitet ke thush. Realitet. Edhe minën. Mund gjenë me thonë. Po loj, po edhe minën me gjetun Kom thonë me se prek. Me se prek. Janë eksperti që. Dy mitën me qitë bodallën, mas lufte, i gjojsh mi minat të antena atje, i gjojsh mi me gurat. Kujtohet, pa shtet mina. Po se kemi ditë s'ka. Rrezikantëve, po s'bën me rreziku. Që ashtu edhe ai Malin e ke, e ke, e ke sfidu, po të ka sfidu ai aty tani. O, shejtoni, edhe pjo ka të zenim, ka orë një shejtan në onër, hisi shko ma i masa në i ma bozi. Tha i morë dhe kësta për ty. Sa si shko i djeshë, ma? Po, ve hashta, ta kapi po ja, ja. Ja, po bëja gore, se s'më ka orë në onër, kur gjonë veç onëra po shishe, Jerë më puqëjshe, bile pa ta orë në katon me flaj, se thësha, pit pestit kat, me qeli drejtorën dal. Vëlloj, kom një. Ja, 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 ja. Ja, ja. Unë e mirë, s'kum tentu, që... Po, ti s'ke tentu, veç gujën që kom ta kish pasti. Që ku e keni njerin e ka po vetë, po, a, po që kisha guto. Po, dhe kom që të hëgja. Që, me kërë ti shku. Mi grasë më ishe. S'më sha mi grasë se nuk di që shë marrë për Gjermanisë une. Besën, që gjysa trunit s'më kish pas punu. Qashtu kum vozit 16 orë, 17. Po më se orë. Jo, po, unë e menojsha që, unë e kom menu që po voziti mirë, jam i kfjell. Po kur u kfjella e poshtë që s'jam kërkun. Po lije me se mos më atë të zokin se ai. Ja, ja, të zokit ja kom fal, fali kuft, po Po të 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 Ja, ma gjëna, ja, po do të bashka dali. Kena hongër bukë shumë. Më pas me të goja, për i me më pas me që ashtu të zokim ka pas bërë qenë. Po baba ki të ka paraftiru të zokit, se ko me di kush i ka qitë. Jo, i ko kamerat i kam po se mund. E që shtu? Ko me di. Të ka thotë që pa hecë mirë, da. Po s'ko me ecë mirë, po ju ka duk, vet, dikush e ka smuj. Janë përhabë shumë, shumë xhelozi e madhe. Qa me bon shka te falltori, ajo që një më së një ba kurgjo. Ai s'm kish bo kurgjo e malia mu. Po e kom hongër. E kom kashu që aty kom bo gabim. Ku me ditë me shka e ka shkruaj. Po si ju të që be letër i shkon është Po letër, po ai gruaja ku me ditë shka. Kemi. Ja, Unë se kom përbimi që kom kashu. E ka shku dha nervin tani ka kohë. Jo nervin, kur kom flajt, se se dija e kom kallzu këtini, ditën më fort së merr gjumi, më ka marrë gjumi. Rash me fjet, edhe kur u quva, e po që më kish pi fiqia, po thosha dika herë gojën qelë njëre e zanë jastak që është gojën dhe dhem. Kështu ka kam gojën s'ka, që kam kish dalë se po poj. Jo, ma që kënej. Se po na vinë do herë. Kur më çun pasqyre peshë që aty u tuta, kur e po veta po, shok po. ka bon burr. Ja Allah nxjerr ishe kun bën, po që që zoti ta ta titi i losin se ku ku që ishe pas. Me me hongër bukë s'mujsha. Ha, buk? Buk, se kur e ka shaj shafi që jashtë rend. Hala më kërset. Po ti mu s'm lon shumë me të prek. I kthej se më dhem kjo budall se që ka vike të shtërmu. Ku më di. Sikur anestezion, më ka çudit, më pas thon dikush, kur si çfarë. Mos e ka anestezion më na kanë. Jo, çfarë, jo, ku më dit. E pabesueshme. Jo, jo, ai malijat janë. Po bre. Hak. Po me besu s'ban, amo hak janë. Me tut s'ban. Po të qashtu me me tut. Me tut s'ban. Mu pas tut ba ki kish marrë me veti. Ky sot të heq erdhëm çaj me kërë qeni. Jo, të në fat, të kam i bon. Ku? Të lanë veç, a? Ja, ja, s'ban. Ashtu. Veç është janë zera 500 euro atij që mi ka pos borxh. Mirë e pas ke Mirë e bona qenë. Po e në ndroma shumë bërë. Por, na ka në rejtë katuni për marak këtu valloj, por, me drita, me krejt. Në Që tu e thej ke kamën njeri, krejt lësh në bëjke. Në lësh, traktorë së më ka dolë, ki, kanë fletëru. Ku, ku, no. Ja, pështu valla kësi hapë. Me 500 euro gjabita. Ja, 500 euro që ato që mi pa të bërë, që rajta, mirë e bona, i ka ardhi në të ja kallë kejt. Mirë shumë. Që shtu ju përshëndet dosti ketve, edhe në katun pak. Së, së që që je ma mirë. Faleminderit, si jaran, se nuk më besojshin është di. Ja, që ashtë, no. Asu si kësha besu. Po pa të rrugë s'beson kurrë. Miri jam, u zati ta djeme miri. Çka të tha? A e vërtet, sa e vërtet është qëre, merre. Haje, kam Tha, je, je, me haje heci, kam edhe dy si dy si kum prish. Me drin në ti ka lidhë. Thash merre, po. Thash vish tramoje ti gojën si krone. Dy sekonda, më se maj magat, thash unë pe pranoj që ja kon gabi, fall, rren. Ja tha s'moj. Thash ç'a me të bo? Ishallah thash ta kop naj ma bozi, ç'a me. Ishallah se kop se s'un kam i diet vetë ti do. Wallahi ishallah se kop tërkan se me të vërtet nuk ish mirë.